Përshëndetje një herë, unë sot kam ardhur në Universitetin e Korçës me qëllim të organizimit të strategjisë së rinisë. Ne jemi duke punuar shumë fort për të krijuar një strategji për vitin 2022-2029. Ky është turi im i strategjisë. Sot jemi në takimin e 21 që ka filluar me gjithë gjimnazet e Shqipërisë. Tashmë jemi edhe tek universitetet. Kjo është një pjesë shumë e rëndësishme e punës time, gjithashtu edhe pjesa e fëmijëve është një pjesë shumë e rëndësishme. Dhe pa tjetër që e para ndjes tre dhe zemra ku fletë për ngjarje të rënda, duhet ju shpres pari ngushëllimet familjes. Edhe mendoj që kjo është pjesa më rëndësishme që ne gjithë si popull duhet ta themi për momentin. Pastaj përsa i përket politikave apo gjërave që ne duhet bëjmë për këtë fush, është ndoshta ajo momenti i duhur për të folur. Kjo s'do të thotë që ne nuk po merremi dhe nuk po angazhohemi aktivisht. Por që do doj kohën e vetë derisa ne të arrim të kemi një konsensus dhe të arrim që ngjarje të tilla mos ndodhin shpesh në Shqipëri. Ndërkohë zonja ministre edhe për një propozim që do bëhet për birësimin e fëmijëve, që familjet me LGBT nuk mund të birësojnë, po ashtu ata në 35 vjet, edhe po ashtu prindrit të cilët janë të vetëm. Ju si e konsideroni, do më të çfarë qëndrimi keni mbi këtë propozim për këto lloje birësimesh? Pra mundet të birësojnë familje LGBT, po ashtu edhe ata që janë në 35 vjet, edhe një që është prindi vetëm? Mendoj që birësimi është një gjë kaq e bukur edhe është fantastike kur ti mundesh t'i japësh një fëmijë i cili nuk ka dashurinë njerëzore, edhe pastaj pjesa tjetër mendoj që janë detaje që duhen patjetër diskutuar, duhen menduar, duhen bër. Po pjesa e rëndësishme është që nuk ka gjë më të bukur se birësimi. Paktën për ata fëmijë që nuk e kanë mundësinë të kenë prindër në shtëpi. E nderuar, në pikpamjen tuaj kanë qenë fëmijët dhe studentët në fokusin e dy qeverisjeve të mbarshme të kryeministrit Rama apo lindi ideja tani në mandatin e tretë? Unë mendoj që të rinjtë edhe fëmijët kanë qenë gjithmonë fokus edhe patjetër që duhet janë. Mendoj faktisht tashmë ne kemi një ministri e cila ka si fokus veçanë të rinin dhe të fëmijët, ne kemi mundësinë që t'i japim edhe një fokus më të madh se ç'është përpara. Pra u dëshon dy mandate për që në të tretin të krijonim një ministri për fëmijët? Jo, mendoj që pjesa e rinisë ka qenë gjithmonë pjesë e ministrive të tjera. Unë kam qenë vetëm zëvendës ministre rinie në të shkuarën, kështu që kjo nuk do të thotë që nuk ka pasur një fokus. Patjetër fokusi do të jetë më i shtuar, më i rëndësishëm dhe prandaj ndoshta do më duhet t'i lë tani sepse kam edhe një pyetje fundit. Kam një grup studentësh që po mpresin. Jo më tepër se 20 studentë aty lart. Pse kaq pak ju bojkotuan apo jo? Përgjithsisht studentët mblidhen me grupe që janë masat e Covidit të rregulluara, patjetër që është ora 4:30, mund të ndodhi në një herë që jo gjithë nxënësit, por gjithë grupet e mia janë 20 deri në 35. Kjo është rregulli që unë zbatoj për të qenë në përputhje me gjithë masat që ne kemi vendosur që qeveri. Dhe nëse nuk i zbatojmë ne të parët, nuk mund të presim qytetarët të zbatojnë. Zonëse mos do të ka ndikuar dhe ajo pjesa që ju keni thënë që nuk kam kohë për të prononcuar lidhur me ngjarjen e vet. E dyshoj që ky është rasti sepse të rinjtë më kuptojnë shumë më mirë ndonjëherë sesa gazetarët. Ju falenderoj, ditë mbarë.